Shumë mirë. Mirë që unë nuk dua që... Sepse shof që Stefi po preket dhe unë nuk dua të kaloj në këto biseda, diskutimin tim. Naturisht, atër do të theme dhe qëka tjetër. Kom. Edhe muzika për ne është një dashuri speciale, është gjithë jeta jonë është lidhur me muzikën. Dhe siç në ato momentet vështira, më ka thënë një miku im, Gens Tukiçi, po? Tha, shiko, ke vajzat, ke edhe muzikën. Mos të ndaj, mos të lësho. Sigurisht. Unë besoj shumë. Unë besoj që... Step, unë besoj që Marina do të ishte shumë dakord me zgjedhjen tënde, sepse jam e bindur që ajo do të ishte shumë e lumtur që ti ta vazhdoje jetën për vajzat, për veten tënde, për publikun dhe pse jo edhe për vetë Marinën. A ke menduar ti dedikosh? Në një mënyrë ma ka lënë dhamë. O Erman, na futem oni, na futem na rëngjeti tani na bëre. Po bën të çaj tani. Na bëre tani. O Erman. Nuk do bëj çaj. Po thjesht do të bëj disa pyetje që edhe publiku unë besoj që do ti di. A ke menduar të bësh një këngë për Marinën? E kam bërë. E ke bërë një këngë, po që nuk e ke prezantuar akoma. Jo, akoma nuk është përfunduar. Është përfunduar, nuk është shfaqur. Aha. E kam bërë me mjeshtrin Shpëtim Saraçi. Okej. Tekstin e ka lënë vet Marina bashkëshortja ime. Vet Marina ka shkruajtur tekstin. Në momentin para se të Ajo është një është këngë shpirtërore dhe unë mendoj që secili nga ne do gjej diçka me veten, me njerëzit, të gjithë humbasim, të gjithë e dim se si është jeta, ka gëzime, ka idhërime. Patjetër, patjetër. Dhe do të jetë një këngë shpirtërore që nuk e perceptoj fare si komerç apo si sukses. Kur mund të dalë kjo këngë? Thjesht si një ndjesi timen dhe të asaj poezie që ka lënë gruaja ime, domethënë. Okej, patjetër që duhet të jetë një këngë mrekullueshme. Unë do ta mbyll këtu, do ta mbyll këtu me këtë histori dhe do të vazhdojmë me histori më të gëzuara. Kur keni dalë ju për herë të parë që njerëzit ju kanë parë